Absolutisht i vetmi shtet në botë që në kohë të COVID-19 mblidhet për mocion. Mocioni kaloi, qeveria u rrëzua, të ekspozuar ndaj paqartësive ekstreme në karantinë, duke luftuar koronavirusin në pritje të marrëveshjes mes Kosovës dhe Serbisë, një listë gjatë që është i vetë që mundon një qytetar të thjeshtë në Kosovë. Që pse nuk jetoj në Kosovë kur më bëni kësi pyetje, ta shikojmë hala më thjesht me ilustrum. Ne u bëm kryetitulli i mediave në botë, edhe njëherë për arsye të gabueshme, turp për parlamentin e Kosovës. Sot do duhej të shpallej ditëzie, njerëzit që kishin menquri, dëshirë e vullnet, me qeveri si duhet me këtë popullin nxorret jashtë në kundërshtim nga dëshira e popullit, paqit fat, sepse do t'ju duhet. Nëse kjo është demokraci, leta vëm seriozisht në pikpyetje, paqartësi tani më janë reale. Krej çfarë dua të them është se ata nuk brengosen për ne. Republika e Kosovës e ka ndryshuar emri në Marakli të zgjedhjeve. Këto dhe qindra komentet e tjera kanë qenë rezultati realizimit të qeverisë së kryeministrit Albin Kurti. Me 82 vota për, 32 kundër dhe një abstenim, është votuar mocioni mosbesimit i ngritur nga Lidha Demokratike e Kosovës për ta kthyer qeverinë nga funksionale në detyrë. Realizimin e qeverisë të krijuar në muajin shkurt është fajsuar koronavirusi. Shtetet e Bashkuara, presidenti Kosovës Hashim Thaçi, i dërguari i shtëpisë së bardhë Richard Grenell dhe shumë faktorë të tjerë. Të shpalosim të gjitha reagimet me radhë. Përgëzime për Grenellin, presidentin serb Aleksandar Vučić mbledh Thaçin në organizimin e një puçi, tani përballuni me pasojat, ka thënë analisti Eric Gordy. Gjonim ka shkëputur një pjesë të artikullit të sëpërtiqmës Amerikane dhe New York Times dhe ka thënë diplomacia e Rambos. Përfshirja Amerikane në Kosovë, jo vetëm e Grenellit, por edhe e djalit të presidentit Amerikan Donald Trump Jr., ka rezultuar me rrëzimin e qeverisë së Kurtit në Prishtinë dhe ka destabilizuar Kosovën në kohën më të keqe të mundshme. Vjosa po ashtu ka parë intervenim të huaj në rrëzim të qeverisë. Rrëzimi i qeverisë në Kosovë është intervenim klasik nga jashtë, të cilën e kemi parë disa herë në Amerikën Latine dhe vende tjera ku ka ndërhyrë perëndimi. Kjo tregon edhe një herë që shtetë ndërtuesit ndërkombëtare mbështesin demokracinë vetëm nëse përputhet me agjendën e tyre ndërhyrëse. Një ditë para mocionit, Shtetet e Bashkuara kanë përkrahur zhvillimin e këtij procesi, derisa Gjermania dhe Franca kanë kërkuar shtyrjen e tij. Për agonin, këto të fundit janë vonuar. Nëse Gjermanët dhe Francezët do të dëgjonin viteve të fundit alarmet e ngritura nga disa prej neve në Kosovë, ne nuk do të arrinim në këtë pikë. Teuta beson që rëzimi asaj që e ka cilësuar si qeveri progresive e Kurtit, e besuar nga njerëzit në Kosovë, do të ketë pasoja shkatruese për shtetin dhe njerëzit dhe do të vendos në rezik paqen në Ballkanin Perëndimor. Vetë kryeministri, tani në detyrë Kurti, ka thënë se kjo ka qenë rënje e domosdoshme për ngritjen e nevojshme, por megjithatë ka bërthirje për vazhdim të luftimit të pandemisë COVID-19. Aty duket se ka pasur hallin edhe kryetari Prishtinës Shpend Ahmeti, duke qëndruar larg politikës, ai ka pyetur a do të testohen deputetët që kanë qenë në seancë, si do të rrjedhin ngjarjet tani pas mocionit sipas jush. Komentani poshtë videos.